Tina Gjulameti, përgatitet zoti Eduard Dreca. Jo, nuk ka replik mbi replik, zoti Noka. Po pra, e përmendët ju, replikoj me ju. Ju lutet e përmendët ju i ndryshuat fjallën. Të nderuar koleg. E nderuar kryetare, të nderuar qytetar. Jo, por i replik me ju, zonja Spiropali. Ulu, zoti Noka, ulu në vënd. Sot, drejtësia flet ndryshe. Sot, ju referohet drejtësia, fjallës së saj, ju lutem, zoti Noka, ulu në vënd. As me gjuhën e një kryetari partije, as me gjuhën e një kryetari qeverie, dhe më pak në ndikimin e personave të caktuar që me ligjin kanë patur gjithmonë probleme. Sot, një majorancë, si kjo e jona, nuk ka asnjë më dyshje për të vijuar mbështetjen për institucionet e drejtësisë, jo vetëm në luftën ndaj krimit të organizuar, po edhe në luftën ndaj korrupsionit. Të vetmen më dyshje e keni ju. Ua përmendi kolegu im, do vijojmë t'ua përmendim ne. Gdhjeni në mëngjes duke sulmuar, në darkë doni ta mbyllni të dashuruar, njerë kundra e njerë pro, ndani mendjen ku doni t'jeni. Njeri këndoni, njerë urreni. Të nderuar koleg, veç ju ju kam parë, ju kalorësit e interesave të qytetarve, ju të opozitës, ju zëri i palëkundur i çdo qytetari të Shqipërisë, që vini dhe keni 3-4 ditë që jeni duke u hedhur pupthi nga gëzimi mbi atë turmën me gur që janë hedhur Shqipërisë. Flisni që jo, një emision i tillë nuk preku imazhin e shqiptarëve. Vetëm ju ju kam dëgjuar që gëzoni në momenti që të cënohet interesi atyre për të cilët ju vini këtu dhe bërtisni, që bëni revolucion karrikesh, që vjoni me revolucion zjarresh, që sa herë që afrohet sezoni turistik, i ndizni zjarret me shpresën se do ndizen dhe shpirtrat e trazuar të atyre që kanë kohë që ju kanë braktisur. Të nderuar koleg, duke bërë të njëjtin gabim, nuk do të merrni një rezultat ndryshe. Jo vetëm që keni një këngë pa tingull, të stonuar, por e keni dhe të dëmshme për veshët e qytetarëve. Ne flasim sot për çfarë qytetarët duhet gjojnë nga ne. Ju vazhdoni dhe bërtisni se si duhet dëmtohet imazhi Shqipërisë. Ju flisni për se si spaku, skapi, si pas interesave të njërit apo të tjetrit, funksionon apo keq funksionon, është i kapur apo i pakapur. Ne vijojmë të tregojmë që kemi vullnet për të mbështetur këto institucione ndaj luftës së tyre. Dhe këtë nuk e themi vetëm ne. E kemi treguar me votë, e kemi treguar me mbështetje, nuk kemi bërë atë që keni bërë ju gjithmonë, që jo vetëm ta kapni drejtësinë, jo vetëm ta korruptoni drejtësinë, po gjithashtu dhe ata që duhet ishin në bankën e të akuzuarve, ti mbroni në përmjet të gjitha metodave tuaja të kundra liqme. Dhe kjo është diferencë e madhe ndërmjet jush dhe nesh. Dhe sa do që vini këtu dhe flisni për qytetarët, për interesat e tyre, askush nuk e dëgjon. Gjithmonë e më pak jeni katandisur dhe fatkeqësi e madhe ku jeni, me thënë të drejtë. Ndërkohë në anën tjetër, dëgjojmë dhe vazhdoni dhe i binit njëjtë këngë. Po pse ore, duhet dënohen njerëzit sepse kanë ushtruar detyrën e tyre si avokat? Po vijoni akoma dhe flisni për komunizmin, ndërkohë vazhdoni me të njëjtat metoda komuniste. Po çfarë jeni kështu more? Po kujt doni t'i tregoni që jeni ndryshe? Vijoni, flisni për demokracinë, ndërkohë keni të njëjtat metoda të komunizmit. Nuk dënohet dikush për punën që ka kryer. Dikush dënohet vetëm nëse ka probleme me drejtsinë. Dhe ne si Parti Socialiste këtë kemi treguar. Nëse dikush ke ligjin, duhet jetë para institucione lizbatuse. Dhe sa do që bërtisni, institucione ndërkombëtare e kanë mbështetur punën e të gjithë institucioneve të ligjit Shqipëri, të drejtësisë, kësaj reforme që të gjithë e kemi mbështetur, që ju sot e sulmoni. Ne punojmë për imazhin e Shqipërisë, ju gëzoheni dhe lumturoheni në momentin më të parë që cënohet ai. Të nderuar koleg, thirrini mendje se ka veç një element.
Nëse do të ketë një problem, gjithkush prej nesh është para institucionit të drejtësisë. Ndërkohë ju vazhdoni dhe cënoni atë që është imazhi të gjithëve, imazhi kësaj shtëpie të madhe që është shtëpia e shqiptarëve, ku ju me kazëm çdo ditë tentoni të hiqni nga një gur themeli, ku ndërkohë ne me gjithë problematikat tentojmë ta ndërtojmë atë. Dhe boll me këtë hipokrizi të tmerrshme, ku flisni për zërin e qytetarëve, flisni për interesat e tyre dhe gëzoni lumturojeni pafund momentin që cënohen ato. Zoti Eduard